فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة ومستكبرون لا جرم أن الله يعلم ما يسرون ما يعلنون ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما علما وكذلك نجزي المحسنين ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. Një pauzë në pushim, mirë, për mesin tonë kemi këtu gjallarë thashë dhe në vinë edhe shkojnë do vinë. Këtu në mesin tonë kemi edhe dhe qire fëndihën, o shmejët të fjartë shkuta. Ta përshëndet të mëllis, dhe më ndëj të ndëruarin i lahije dhe më në të matë në Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تندروار حافظ لار كوميسيون بلان مفتنيس شكوبيت اندروار محافظ i hafëzit tri Suhejbit, inderuar i print i Suhejbit dhe ju lazën gjemati, hoxalare gjemati. Tua them shumë sincerisht, është një moment shumë i veçant, një gzim shumë i math, për mua si hoq dhe për mua si gjemat i këti qytetit Shkupit. Allahu i madhrishëm po donë që neve banorëve të Shkupit me na gëzu me këto momente të veçanta, të ralla dhe të mëdhaja. Javën e kaluam e kishim një rast hafëzlëku, këtë javë më një herë pas rasti i dytë. Kjo dëshmon se Allahu i madhrishëm ka parë në zemrat e besimtarëve në Shkup dashamirësi të madhe për këtë fe dhe për këtë Kur'an, e ka shtin zemrat e besimtarve dashurin e tyre për Kur'an, dhe elhamdulillah, komisioni po ka bëllë punë. Allah ishë përbleft. Kur isha në rudhë, nudhë isha në edhe në masë sabajt, sot edhe pashë gjej fotografit, edhe pse baba i hafazin pa të regue, maherët, thashë subhanallah. Allah i shpërjeft komisionin që për çdo javë po udel nga një hafëz edhe po duhet mu angazhu me ndëgju hifzin e tyre. Po dashë vëllezër, këto momente që i kalojnë komisioni, muhafizi, hafizi edhe nasi pjesëmarrës, janë momentet më të këndshme dhe të më të mira që i kalojnë këtë dynjo. Këtë kina me dalë për kësaj dynjoje. Dhe të gjitha angazhimet tjera nuk kanë vlerë para Rabbul Aleminit, ama kjo që sot na me praninë tonë, dëshmojmë dashamirësinë tonë ndaj Kur'anit, dashamirësinë tonë ndaj hafëzlarëve të ri, dashamirësinë dhe respektin ndaj komisionit dhe muhafizit, kjo ka me ngelë e gdhendur në regjistrin e veprave të mira. Sepse aq sa e madhojmë në Kur'anin, ashtë kena mu madhru dhe të Allahu subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, lidhe në gjonat, sot në mëngjes lezësha një ndodhi, kishte vdek një grua plak, një hafize e Kuranit në Egjipt, e cila i kishte nxjerr 100 hafizat Kuranit. A 100,000 kishin marë ijazet të ajo, me lezim hapun. Subhanallah, kishte qenë prej grave që e kishte pas senedin më të shkurt prej saj dhe të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Një gjazet. Allahu është i urt, është interesant kjo punë. Si kishte dhonë e vlat, edhe ulemaja kishin komentu, kishin kjo është me sebeb që Allahu këtë kohën që e ka ajo grua t'ja hargjon me hafëzlar. E kështu ngelet kjo islam në vendet tona me që këta hafëzlar. Një hoqë para një bilëm ditë e bajramit ishim të bu më abet, tha edhe shumë me vend, tha zatën Shkupit islami një kanë rujt kujdesi dhe interesimi për hafëzlëk.
që ata hafëzlarë që edhe në kohën e komunizmit e dini ma mirë, po elhamdulillah edhe sot është ka hinë zemrat e besimtarve. Edhe çdo kush kur i shef edhe këto manifestime të bukura të këndshme, edhe ma tepër lakmon, edhe ma tepër don që në familje të ketë një hafëz Kur'anit. Elhamdulillah sot është bërë shumë mirë. Për para ishte kush u bëj ka hafëz, u deshke me konë hoqë, me medrese. Sot jo, valla, po kina hafëzlar ekonomista, hafëzlar doktora, mjek, hafëzlar inxinjera. Në kërë ishim në Arabi, për para hafëz e pilot fëshim. Hej, a mundët kjo, se na i namësu veç hafëzlar i mamlar. Po po bojke, që të ne erdhë puna që shtu, elhamdulillah. Allahu Suhejbit i dhashnet, e ymër, e bereqet. Ja letoft këtë ditë edhe nese që i ka metë, i shalë ka përse të malet. Allah muhafizit i e pshnet edhe ymër, Allah i razikoft për këtë mund që e ka vo, komisionit Allah i dhashnet e bereqet e të mirësi, e në shalë e gëzon shkupin Allah me kësi lajme të mira. Zotë i shmërrejt, dhe selamu alikum, rahmetullah. Falim dërinë, hodrë në beruat, në këto pëshida, në të vërtet prekse, por në tjesë mësim për të gjithë neve. Falim dërinë, hodrë në beruat.